moderatori i bëri kompliment. Jacqueline Lekatari largohet nga studioja. Ish opinionistja Big Brother VIP Albania, Jacqueline Lekatari është përfshirë në një debat me moderatorin Kevin Muka, pasi ky fundit i bëri kompliment duke konsideruar si një grua me karakter të fort. Po të them që e fort, ju drejtua moderatori emisionit Kevin Muka. Për Jacqueline Lekatari nuk e ka pritur mirë këtë koment, është larguar nga studioja. Unë mund të mendoj çfarë të dua, por është mirë që unë brenda entit të rregullave që unë nuk kupton respektin ndaj njëri tjetrit, dua të zbatoj lirinë time të të shprehurit. Në moment që unë të shikoj ty në Instagram dhe mendoj se ti nuk je e bukur, aq sa unë kam kriteret e mia të bukurisë, bëj mirë që këtë informacion ta mbaj për vete se nuk është i dobishëm për ty. Nëse bëj komentin, nuk do të thot liri shprehje. Unë jam person që ofendoj të tjerët apo publikoj të tjerët. Po nga ana tjetër, nuk besoj se ti mund t'i cënosh personalisht që e ke një lloj standardi në pranimin e kritikave. Pse nuk cënohem unë, çfarë jam unë gur, ka thënë Jacqueline. Më fal, po hipotizoj. Po pse po hipotizon kështu? Po ja pra po them, Jacqueline ndërhyn, më lër ta them. Kudo që shkoj hipotizojnë, por që nuk ndodh gjë. Ti je mësuar nga kush mësohet, nga dhuna? Të kërkojnë ndjesë, por më lër të mbaroj. Të mësosh nëse do të rrahen çdo ditë apo jo. Pritëm mbaroj, të lutem. Jo, nuk do të pres. Ti do të mësohesh. Nuk po më dëgjon dhe çfarë konteksti unë kam pasur? Pse mendon që njeriu mund të jetë ashtu? Jo, nuk ka asnjë lloj konteksti në cilën dhuna mund të pranohet, ka thënë Jacqueline. Po nuk është dhunë. Unë nuk po të dhunoj. Edhe dhuna verbale është absolutisht dhunë. Nëse unë as e zonjushës, atje moderatores, i them ti sot nuk je veshur bukur, kjo quhet dhunë verbale. Mund ta mbaj për vete. Kjo nuk ka asnjë kontekst në cilin pranohet. Fare zero. Prita mbaroj. Unë mendoj se ti nuk cënohesh sepse kështu është të jesh e fort në këto kushte. Nuk e kuptoj, sapo fola për lirinë të menduarit të shprehurit dhe nuk e kuptoj se si e merr këtë lirinë për të thënë, për mua, çfarë percepton ti? Nuk të dhash konfidencialitetin që ti të më tregosh se çfarë percepton ti për mua. 2. Nëse unë jam e ftuara jote, unë do doja që ti të më respektoje, duke mos më minimizuar. Unë po të them që ti je e fort, ka thënë moderatori. Të lutem më lër të mbaroj. Ti nuk po më lë të mbarosh, dhe Jacqueline ka thënë. Unë duat largohem dhe ta lë këtë bisedë përgjysëm.